Një avion I kompanisë ajrore Koreano kreu një ulje emergjence në një bazë ushtarake kanadeze në Vancouver për shkak të një telefonate për një bombë të vendosur në bordin e avionit. Një nga centralistët e kompanisë ajrore në SBA u lidh me pilotin dhe e njoftoi atë për kërcënimin. Fluturimi I 72 avionit Boeing 777 të kompanisë Koreano, që ishte nisur nga Vancouver drejt Seulit, devijoi në bazën Komo të Vancouverit në provincën kanadeze British Columbia. Centrali amerikan I kompanisë kishte marrë një telefonat ku thuhej se kishte rrezik në bordin e avionit, shpjegoi kompania përmes një deklarate për shtyp. Një zëdhënës nuk konfirmoi nëse bëhej fjalë për një bombë, siç raportuan mediat kanadeze. Në bordin e avionit ndodheshin 147 persona, 134 prej të cilëve ishin pasagjerë. Mësohet se të gjithë pasagjerët zbritën të sigurt nga avioni në brigjet lindore të Vancouverit. Shërbimet kanadeze të sigurisë nisën inspektimin e avionit për të hetuar nëse kërcënimi ishte serioz apo bëhej fjalë për një alarm terren. Koreano kishte marrë një tjetër telefonat të ngjashme për kërcënim me bombë, që detyroi një tjetër avion që nisej nga Vancouveri të shtynte me 2 orë fluturimin pas qartësimit të situatës.